Gjithmonë merret si referencë sepse në të gjitha rastet çfarë ka patur atje në Australi dhe në tjera vjen edhe në Shqipëri. Për momentin nuk kemi grip, kemi vetëm Covid në qarkullim. Po besoj se shumë shpejt, domethënë tetori ka rastet e para në dorë dhe kulmin e vet gripi arrin në përgjithësi në janar dhe në shkurt. Po në momentin e vaksinimit, kemi shenja anësore, pra kemi temperaturë mbase atë ditën e parë ose ditën e dytë, pra shenja të cilat ne duhet i dim përpara se ta bëjmë vaksinën. Vaksina e gripit ka vite që aplikohet, nuk është se është e re dhe ne dim çfarë reagimesh do ketë organizmi. Në shumicën e rasteve nuk jep absolutisht asnjë lloj gjë. Në momentin që sipas literaturës mendohet që mund të japi pak dhimbje në krahas, aty aplikohet intramuskulare. Dhe ndërkohë mund të dhëmbi maksimumi 24 orë. Personalisht, se kam aplikuar, vetëm një herë më ka dhimbur pak krahu dhe pastaj nuk është se kam patur gjë. Shumica e njerëzve nuk kanë. Raste të referuara në literaturë dhe që ne kemi pasur referime edhe në Shqipëri në vitet e kaluara, kanë qenë që persona të caktuar, kryesisht këto që kanë dhe imunitetin pak të komprometuar me mjekime me gjëra, mund të kenë brenda 24 orësh të parë, mund të kenë pak dobësi, mund të dhëmbi pak trupi, por efekti vaksinës nuk zgjat më shumë se 24-48 orë. A ka persona që s'duhet ta bëjnë? Që nuk duhet ta bëjnë. Persona që nuk duhet ta bëjnë janë e para personat që për momentin nuk janë në gjendje të mirë shëndetësore, në çfarë kuptimi? Në qofse unë në këtë momente kam kam temperaturë, mund të kem pak rruf, që mund të jenë në virozë, sepse ti mund të jesh në efektin e një viroze, ti ndërkohë mund të kesh ndonjë problem tjetër dhe zakonisht gjithmonë ideja është kjo që çdo person që vetë të vaksinohet shkon një herë te mjekja. Mund të mjekja e familjes apo një mjekë tjetër që mund të jetë në qendër shëndetësore. Ajo i bën disa pyetje të përgjithshme jo pa arsye, thjesht për të kuptuar si është gjendja shëndetësore dhe më pas kalon tek dhoma e vaksinimit. Çdo qendër shëndetësore ka dhomën e caktuar ku aplikohet vaksina e gripit dhe vaksina e Covidit. Mesa kam parë këto 3 ditë, pjesa më e madhe e njerëzve aplikojnë grip, shumë pak kërkesa ka për Covid, por për gripin mund të aplikohet gripin në një krah dhe Covidin në krahun tjetër. Mund të bëhen të dyja? Mund të bëhen të dyja në një ditë, është sipas të gjitha rekomandimeve. Ndërsa në lidhje me shpisa më e madhe që kanë aplikuar deri tani, mbi 30.000 persona, janë kryesisht personel shëndetësor që kanë aplikuar vetëm vaksinën e gripit. Të parët në fakt për shkak të riskut që kanë? Po, sepse të parët që janë në listë, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, që vaksinohen dhe gripit sezonal janë personeli shëndetësor. Jo pa arsye, po sepse personeli shëndetësor është në kontakt normalisht me shumë njerëz dhe është i pari që mund ta marrë virusin. Gjëja para i sëmurët vetë dhe nuk është i aftë që të vazhdojë punën normalisht. Mund të sëmuri pacientët që kanë normalisht çdo ditë kontakt dhe transmeton virusin, ndërkohë e çon edhe virusin dhe në shtëpi. Infekton prindrit, infekton fëmijët dhe gjithë me radhë. Se ka kontakt me njerëz. Personeli shëndetësor vaksinohen dhe janë të parët që vaksinohen. Për shembull, vetëm në 3 ditët e para, mbi 15% e personelit shëndetësor, mjek, infermiere, sanitare, staf mbështetës që janë në të gjithë spitalet tona dhe qendrat shëndetësore janë vaksinuar. Dhe janë të parët që vaksinohen sepse është momenti që gripi nuk ka filluar dhe ata normalisht vaksinohen që të krijojnë mbrojtje. Dhe në përgjithësi pas tyre pastaj janë gjithmonë këta që shkojnë gjithmonë të parët, pastaj zënë qendra shëndetësore që kanë filluar dhe ata të vaksinohen, janë persona mbi 60 vjeç, sepse kanë vite që e bëjnë, kanë parë që ka efekt pozitiv, ndërkohë janë personat që janë rekomenduar dhe mjeku që janë me probleme kardiovaskulare, sidomos diabetikët, sepse atyre u shkakton një çrregullim shumë të madh gripi. Si Covidi, nëse keni dëgjuar në kohën e Covidit që i çrregullonte nivelet e glicemisë, edhe gripi ja u çrregullon shumë. Dhe nga nuk ndjehen mirë kur kalojnë këto viroza, për shembull nuk është e njëjta gjë si djali që është i ri në momentin që kalon gripin, kryesisht babaja gjyshja vet që mund të jetë pa qejf dhe mund të ketë problemet e saj me diabetin, probleme kardiovaskulare, janë grup moshe të ndryshme janë madje edhe mund të vdesi. Edhe gripi të vdes. Pra ka vdekje nga gripi, sepse duket sikur është një alarm i rrem edhe i madh që jo nuk ka vdekje nga gripi. Ka vdekje nga gripi. Nuk është si në nivelin e Covidit, absolutisht, nuk është nevoja për të bërë panik, por që ka raste vdekje ka. Dhe vdesin në përgjithësi persona që kanë sëmundje shoqëruese, që kanë probleme kardiovaskulare, me diabetin, probleme veshka, probleme të imunitetit. Madje këto që janë të gjithë pacientët që janë me imunoterapi apo kimioterapi bëjnë 2 vaksina në vit.
vit. Bëjnë vaksinën e pare, bëjnë momentalisht, tetor, dhe bëjnë një tjetër nga muaji prill apo maj. Ndërkohë ka dhe persona që e bëjnë sepse udhtojnë shumë. Ndërkohë në fokus kemi shumë edhe gra shtatzana. Sepse gruaja shtatzane do mbroj veten, do mbroj fëmin. Ndërkohë në momentin që ajo bën vaksinën, i jep vaksinën dhe fëmijës vet. Dhe në momentin që fëmia lind, nuk është fare pa antitrupa. Për 6 muaj ka antitrupat që i ka dhënë nëna. Dhe ne vëmë re që kur fillon sezoni gripit, të parat që sëmurën janë fëmijët e vegjël, që po ta vinë re dynden në për shkak të imunitetit të ulët, sepse nuk e njohin virusin. Sepse ata janë të pastër, dalin dhe nuk kanë asnjë lloj mbrojtje. Ndërkohë, pra është e lejuar. Gra shtatzana po. Dhe vaksinohen në gjithë botën dhe në Shqipëri. Në Shqipëri ndoshta jo të gjitha, sepse gruaja kur është shtatzan ka të frikën mos ta pi ilaçin se mos më dëmton. Bebi, mos ta bëj vaksinën se më dëmton, por në fakt janë disa gjëra që ti duhet i bësh, jo të pish ilaçet pa rekomandimin e mjekut, por normalisht duhet të bësh një vaksinën e gripit, siç duhet kishe bërë vaksinën kur ishe 18 vjeç tetanos difteris, që ti mendon që ke antitrupa dhe mbrohesh tani edhe gjatë shtatzanis. Domethënë janë disa gjëra të cilat nuk e dëmtojnë normalisht bebin dhe kanë vite që po aplikohen. Me të drejtë edhe duhet ta kenë edhe pak frikën, sepse vjen momenti pastaj që siç ka dalë edhe Trump edhe ka thënë për dalin deklarata shokuese. Me të drejtë kanë frikën pastaj, kështu që normalisht duhet që të ndërgjegjësohet pjesa. Verifikuar akoma nëse është vërtet ose jo. Megjithatë në lidhje me vaksinën e gripit ka vite që aplikohet. Është e njëjta vaksinë si edhe për të tjerët apo? Është një vaksinë e cila bëhet çdo vit, është po GC flu koreane që ka ardhur 4 valente. Dhe normalisht përderisa qeveria shqiptare e sjell është verifikuar nga OPSH-ja, e miratuar, dhe nuk është vaksinë e re, se ndonjëherë ne kemi frikë nga ato vaksinat e reja. Kur fillon vaksina e reja është provuar, a ka patur efekte, sa koka pasur. Kjo është një vaksinë si stilit të vjetër që njohin dhe prindrit tanë, që është thjesht me virus të dobësuar që hyn në organizëm, aktivizohet, krijon antitrupa dhe të krijon një. E qartë, po sa e përshtatur është nëse ka grip pra të rinj, ose mutacione gripi të rinj, kjo vaksinë? Fatikisht kemi vite që kemi të njëjtën lloj gripi, pastaj me qenë se ne i presim pikërisht AH1N1, AH3N2 dhe B Victoria, që kjo vaksinë ka brenda, ti je bindur që është në spektrin e saj që të mbron. Në momentin që ti aplikon vaksinën dhe krijon mbrojtje, normalisht ti duhet vazhdosh të ruhesh, domosdoshmë që janë probleme shëndetësore gjatë gjithë kohës. Megjithatë, nëse ti bie në kontakt, sepse mund të ketë kontakt me mua, me ty që jemi të smura dhe ndoshta nuk e kemi bërë vaksinën, atëherë personi në shumicën e rasteve nuk e merr virusin dhe nuk sëmuret. Ka raste kur personi mund të për shkak, domethënë, ndoshta dhe të imunitetit të tij, mund ta marrë virusin e gripit, por nuk e kalon rënd, nuk shtrohet në spital dhe e kalon shumë lehtë. Domethënë 1 ditë, 2 ditë maksimumi, dhe ne kemi parë sepse nga statistikat që kemi, shikojmë që nëse Rovena testohet, atëherë dhe shikohet që është pozitiv me grip, aty në formular plotësohet në sistem që kemi ne dhe nëse është vaksinuar ose jo, dhe vëmë re që të gjithë personat që janë të vaksinuar e kalojnë gripin shumë lehtë, me shenja shumë të lehta, disa prej tyre madje nuk e kuptojnë fare, vetëm mund ta kapin në mënyrë të rastësishme. Dhe me qënë se të eviton atë gjendjen e rëndë edhe shtrimin në spital, pse jo? Ndërkohë janë dhe mësuesët, janë dhe policët, janë persona që janë gjatë gjithë kohës në kontakt. Dhe ndërkohë të parët që vaksinohen dhe vaksinohen në radhë të parë për të mbrojtur dhe vendin punë ku jetojnë, janë të gjithë stafi që punojnë në azilet e pleqve. Sepse ti atje mund të jesh i ri, po në momentin që ti ke kontakt me njerëz që janë 80, 85 vjeç, të sëmurë me probleme, ti e merr gripin se je jashtë, edhe vetja u çon atyre brenda dhe normalisht sëmuren. Dhe ata vaksinohen të parët bashkë me ta, sepse stafi i qendrave shëndetësore normalisht shkon me termobox në këto azilet ose në shtëpitë e pleqve, në këto vendet ku shkojnë, ka dhe vende ku vënë dhe rinë disa orë dhe largohen. Dhe ku shkojnë atje, normalisht vaksinojnë të parët stafin, pavarësisht moshës, mund të jenë të rinë, 20 vjeç, 30 vjeç, duke filluar nga sanitarja, nga stafi, nga kuzhinierja, të gjithë, sepse ajo normalisht mund t'ja ungjisi personave që janë atje, dhe pastaj vaksinohen edhe personat që janë. Deri kur e ka afatin? Deri kur kemi vaksinimi me rregull, sipas të gjitha rregullave, fillon në shtator
tetor është momenti më i mirë. Në përgjithësi është sa po fillon freskohet koha. Sepse nga që shtyre dhe kjo pjesa e fillimit të vjeshtës dimit janë ndryshuar pak stinët. Stinët, e vërtet. Por vaksinimi në shtator, tetor, maksimumi mesin nëndorit ka efektin maksimal në kuptimin që ti e ke mbrojtur veten, se vaksina është futur, është krijuar imuniteti dhe ti je në rregull. Por vaksinimin e rekomandojmë gjatë gjithë sezonit të gripit. Madje ka njerëz që nuk vaksinohen tani se mendojnë pse do vaksinohen, dhe kur fillojnë griprat në ndor, dhjetor, atë fillojnë të trëmben dhe thonë po shkoj të vaksinohem. Dhe ne kemi disponibël që nga shtatori deri në fund të marsit, prillit është në qendra shëndetësore. Edhe një pyetje të fundit, çfarë ndodh nëse në maj janë vaksinuar? Edhe në maj. Sepse do shkonin jashtë shtetit në vende ku kishte grip dhe donin mbrojtje. Ju e përmendet një shifër diku te 280.000 280.000 doza kanë ardhur gjithsej dhe janë shpërndar. Çfarë ndodh nëse ka kërkesë mbi kapacitet? Deri tani, realisht, prandaj ne porosisim kaj, sepse ne porositim gjithmonë duke pasur parasysh kërkesën e një viti më parë. Dhe kemi qenë në nivelet që ne porosisnim vetëm 100.000, 150, kaluam në 200 duke parë kërkesa, 260, dhe aktualisht e bëm 280, sepse mendojmë që kanë që është afërsisht, edhe që të mos shpërdorohet dhe të mos ngelet, dhe të skadohet, po ndërkohë edhe të arrin të plotësohen nevojat. Ndërkohë kemi parasysh gjithmonë, i marrim të dhëna nga Instate dhe nga Fondi i Sigurimeve, kemi në përqindje se sa persona janë me sëmundje kardiovaskulare, me diabet, me obez, me probleme të shëndetit, ndara sipas sëmundjeve, kemi afërsisht e dim sa grash të xana kemi, dim stafin mjekësor që kemi 28.000 në gjithë vendin dhe në përgjithësi mbi 50%